Oh. Ua qysh. Je u pështoj pasha Zotin. Ha, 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 Je u qyqë. E u pasha Zotin, bet shofer të kje, ha. Qa ki, ku, qa ka, më Sa në rahat ma fletë, më qa ki bre, po, qa po bërtet? Po s'po bërtes bre birë, po, a s'të ka donë nata fletën veç, edhe ditën tash të në ditën, barabar me mu në benzin, vend që mu qu me punu diçka. Po le bre, qa mos bërtet poshtë Zotin, mos më bërtet. Ho. E vallohe bet shofer të kje veti më si ku. Çka po? Ha. Poshtë Zotin, çka po bre, bob, çka po bërtet, a çka kija? Që kë farë film me birë të ka interesant. A përshe shi, frym, aeroplani me nëzi po shkon, po çfarë shoferi mirë të ka i djali. Qu qit ma i kafe, bob. Qysh? Një kafe, qu qit ma. Unë më qitë kafe ty, ja? U, konon të mija sodi po të pa karakter. Së më fletë, qka heq pas në fletë edhe ma... Jo s'ke fletë, vëllohe, të notën ke fletë si ke në vetje ro. Ma prishe gjumin, Allah ilo, s'di qka po bërtet. Oh. Unë e me që... Bob! Ha. Po është Zotin, Bob. Që ky si film me... Po, film. Me qka e marrën, që shenë gjizën që tonë? Qëfar filmi? Po ty be nuk e di o birë, është një faraleti kameri thuhet në duket. Kameri i Haxhëveta? Jo, bre, jo, ai aleti është kamer, kameri Haxhëveta, i emnin e vetë s'di me shkru. E Bob, Ha, qëtu, po, qëtu shkruan një që që po lëvizin. Po? Shkru, a e shkruan një që tu? Shkruan një bre? E, që ato, qysh i kanë qitë? Qysh i kanë qitë atë? O, vallohe, o birë, s'di. S'di, vallohe. Bob, Ha, veti edhe diçka bre Bob? Ha bre birë se, si që u quve prej gjumit veç me të vetë në u quve. Po, Bob, qka, qaj, është aeroplan qaj? Po. Bob, kush e ka maru aton? Kan. Qatë aeroplan, kush e ka maru? Po, ty bre ndi o birë. Mjeshtri garant. Mjeshtri? Po, mjeshtër. A u qaj mjeshtri që ne ka në neve kilinderat? Qaj po e ka maru edhe ato? Jo, bre birë, ja, ai s'maron aeroplan, ai kilindera maron, o, zot. Është i hekrit ai. Po, hekrit do të me konë o birë, s'di se si më hypë në të kur. Bob, Ha. Allah ile, a po të bëj të loshe be Bob që po të veti tanë këtë pyetje? Po jo, bre birë, s'po më bë të loshe. Po ti, kur të këshysh di qysh, do është më mësu këtë sene. Ku e është një diketran? Po e ty, be. Nejse, së gojle, jo, së gojle, heq. Se ku të qësh del nej politika, nej debata, dolin, ata analistat që krejt i din, krejt senet i din, me politik, me krejt. Le, i... Ha, a që gjeta? Që, Bob? Që, Bob? Që një diketran? Bob! O Bob! Ha. Bob! O Bob! Ha, bre, birë, ha. Qka është Bob politika? Aj, bre, birë. Politika. Qëre birë, po të kalzoj qa politika. E kum bo njetë, më të martu kësmet. Me martu? Po, vallari. O Bob, Ha. po te ma mirë ko me martu për veti që 10 vjet mu më ka dek nona e me pas mo një grue në shpe. Po, birë. Ti do të mu martu se je ma i ri, baba u plak, baba 70 e kusur vjet mu martu, ti u dasht mu martu për që ta, kum vendos kësmet më të martu, edhe unë e kam e ta zgjedh nusën. Ja, ty be vetë e zgjedh nusën. Ja. Po, ajo qika e Bill Gatesit. Kuku, e konja? E Bill Gatesit. Bill Gatesit? Po. Po, çfarë? Ai që ka pare shumë. Pa jo, bre, po ble, po zë, ku te Bill Gatesit, qikën ty po tep, për djalë tonë për mu, najna katastrofë, jena sen s'ke para shpirtit. Po, birë, po, di baba çka i thot për më në edhe unë qikën. E çka i thu, Bob? E thirrë në telefon edhe i tha më ma dhon qikën për djalë. A i thot jo. E tha, ani, ani, po ajo është drejtori i Bankës Botnore. Ku e din ai? Kush o? Po, po, po ai Bill Gatesi krejt e din kush është drejtori i Bankës Botërore Allahile. E po thu që s'un të bëj drejtor të Bankës Botnore? Jo kurrë valla s'un e bën. Ja po vallahi. E qysh? Kap telefonin e thirri atë presidentin e Bankës Botnore. Allo, ai thot allo. Tha më ma bo djalin drejtor të Bankës Botnore. Thot jo. Tha ani ani po ai është dhëndri i Bill Gatesit. Edhe ai të bën drejtor. e më mirë. Që kjo politika? Shi, shi. Qështu? Qu, qu, qu shko be ma dun. Valla e bob, qu ka dole ti, se je ma i leht, se unë se ty bën po moj, diçka qofa po më dhem, bob, prishe. Qu, qu, bob, se je ma i lehti. Qu është bra, unë më, më të qitu ty, jo? Edhe vete, edhe mu ma bjen një gotë, se mu ka thonë. Mu ka thonë, fyti, mu ka thonë, hajt, bob. O, zot, rreth mi ditë që dhe. Haj me dhe, pre, o, qu, plaka, qu. Ha. Shë zotin, një lypën e bobës si tasht, një 10 euro, edhe më do më pi kafe. Uh, po bjera pak, më dhe disa të vjenë. Një 10 euro, një më më do të kafet me pi një cappuccino. Më jep më qysh, s'ko qare, po me thonë se vallahi, ku me rahatue. Pa rahatu. Ko të më zoni gjumi apet, hop. E, o, në Hmm. Që të faluje. O, Bob. Ha, bre, bjerë. A po m'jep Bob një 10 euro? Qysh? A po më jep 10 euro se po dal më pi kafe? Po s'ka më birë, ku mi marrën edhe 10 euro më t'i dhonë? Ki ki? Ki ki se parti e ke marrë benzin? Po bre birë, e ka marrë baba benzin, po ilaçe që i ku marrë të zemrës e tensionit e sheqerit e teshnave. E s'un kanë metë. Bob, a me jam 10 euro, hajtë se mirë, a me 10 euro. Po bje, sa t'i dho 10 euro, po del më punë, si kur shok, thu qysh po punojnë. Po ta ditën më rënë shpejt, tani jam i bob 10 euro. Del po në. Ku më dolë më punu, o Bob? Po del më, del të argat dikun, del. Kape në i shotja, në i kacia, puno diçka. A, jo. Jo me kaci s'punoj. Pse? Pse qa ki ti që s'punon me kaci? Jo, jo, Bob, se kacia është mjet i dhunës. Qysh? Kacia është mjet i dhunës. Pse mjet i dhunës, be kurit kacia u bo mjet i dhunës? Ti prish eshnat, Bob, krejt i shtramon eshnat, kacia. Po, mu s'mi ka shtramu të jetën me shoti, me kose, me kaci kum punu. Ha me dhe të. Po, që ka dolin 5 euro, Allah i në zotit. Dhe më ko qa po njëri me 3 euro. 1 euro një kafe. Këta o 1 euro. S'po më jep, Bob, a? Po s'ka më bjerë 1 euro e kam. A me bo, veç pak. Veç pak, Bob. O Bob, Ha, këshër edhe pak filmin kismet, se që tash po shkojmë një farë venin e ti. po bre birë, shkojmë ku Që dush. tash shkojmë në një Veç farë a venin. ki pare më na e pagu udhën. Qe, u kry. Halla, gati komplet. Veç të veti pak, veç pak. A ki tesha shumë, tesha tu, a ki shumë tesha? Jo, më është qa, qa kam 2-3 por panton, s'ka më lahile zotit. Qa ndeti po shkojmë, a? Jo, jo, s'ka, më thonë një turb, krejt një turb e ko. S'ka ma shumë tesha. U krye. Eh, se thash, vetëm, eh. A po qohemi ka dal? Ku? Hajde qohemi ka dale që tash ti, Jo, Allah, s'po qojnë asë një që kam. edhe po shkojna na një farë veni, Bob. Jo, jo. Po, po. Jo, jo, vallahi, se pe di ku po më qanë. Po bre vallahi, ke më orë të që tash me mua Po, edhe... jo, vallahi, se pe di që po donë më më qu në shpi të pleqve, kurzve. Ha! Në shtëpi të pleqve kismet. Jo, vallahi, Po, bre, po, vallahi. bre, të kom rrit veç një djallë, as kem gruen në shpi, as kur gjanë në shpi të pleqve. Çu, Bob, çu ka dole, hajde. Çu Mo ka më re birë, Çu, çu, Bob, çu ka dole, hajde ka dole, hajde. mo më re vla. Çu, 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 hajde, qëre, Bob. A mon men, kur im kon 4 vjet, 5 vjet, a mon men. Po, moj men. A mon men, kur më patë çu në qirë dhe, të. Fëmijëve, Po, unë e bre, kojsha, na, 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 unë e kojsha, thësha, bab, nuk po du me shku në qerdhe, thësha, hec, hec në qerdhe, hajde që thashë unë e ty qej, në shpi t'pleqve, hajde, he, hajde.